Një 75 vjeçari së mur nga kanceri, i cili kishte edhe pneumoni, pasi u infektua me COVID-19, u martua me të dashurën e tij prej shumë kohësh në një dhomë spitali, vetëm 2 ditë para se ai të vdeste. Tingujt normal monoton të një spitali u zëvendësuan së fundmi me kombanat e dasmës për çiftin e moshuar Eddie dhe Patty nga Las Vegas në Nevada. Eddie dhe Patty u martuan për herë të parë në vitin 1970 kur ishin të rinj, mirë po pas vetëm një viti së bashku ata u ndanë. Megjithatë, ata u rikthyen te njëri tjetri në ditëlindjen e Edit 5 vjet më parë, kur Patty vendosi t'i dërgonte atij një mesazh të papritur dhe kjo rindezi romancën e tyre. Gëzuar ditëlindjen, ish burri tim të preferuar, ka shkruar ajo. Ish bashkëshorti dhe gruaja vendosën të darkonin së bashku dhe shumë shpejt u dashuruan sërish. Fatkeqësisht, Eddie, i cili më parë kaloi 33 vite në ushtri, u diagnostifikua me kancer në tetor të vitit 2021. Më pas, ai ishte me pneumoni bakteriale dhe u infektua me COVID-19. Më 24 janar, Eddie i dërgoi mesazh gruas së tij dhe i kërkoi të martohej me të, dhe ajo tha po. Për fat të keq, për shkak të sëmundjeve të Edit, ata nuk u lejuan të takoheshin personalisht, kështu që kërkuan mënyra se si mund të bënin një dasmë nga distancat të gjata. Megjithatë, pasi spitali Mountain View, ku po qëndronte Eddie, mësoi planet e tyre, ata vendosën të bëjnë një përjashtim për ceremoninë speciale dhe të dy zyrtarisht u martuan në dhomën e spitalit të Edit. Ata e dekoruan dhomën me lule artificiale dhe në mur shkruan Just Married. Muzika e dasmës luej në sfond nga telefoni i dikujt, ndërsa shefja e mjekësisë së spitalit, Dr. Jacqueline King, veproi si dëshmitare e çiftit. Ata u shpallën burre grua nga pas një dere xhami, e cila mbaj pak e hapur që ata të mund të dëgjonin. Fatkeqësisht, Eddie ndroi jetë 2 ditë pas ceremonisë, më 28 janar, me familjen pranë.